Zonat malore të bashkisë Shkodër vjojnë të jenë të izoluara si pasojë të borës dhe ngricave. Rreshtet janë rikthyer të hënën ndonse me intensitet të ulët. Të pakalueshme mbeten aksi rrugor Shkodër Bregu i Lumit, që mbetet i bllokuar në malin e Shoshit ku ka mbi 80 cm të borë, si dhe aksi rrugor Bogtheth në Qafthore ku trashësia rrin në rreth 130 cm. Pa energji elektrike dhe pa shërbim mjekësor është e gjithnjësia administrative e Shoshit. Edhe në pul trashësia të borës kalon 40 cm dhe nuk ka shërbim mjekësor. Në një lidhje telefonike me edicionin e orës 12, një banor i Thethi, Gjergj Gerla, apeloi për ndihmë pasi përveç bllokimit të rrugës, në zonë mungojnë ushqimet, energjia elektrike dhe ka probleme të shumta. Ka 5 ditë që është bllokuar. Askush nuk më ka rënë mbrapa. Kena nevojë shumë. Sidomos në gazet pa përgatitur për ushqime. Kena njerëz të smur, s'kena doktor, s'kena ilaçe. Janë fëmijë të sapo lindur. Të në thes, edhe s'kush absolutisht të puna vjetë mrapa. Sikur nuk ekzistojmë hiq. Keni kontaktuar qofte edhe me emergjencat civile, lidhje me gjendjen tuaj? Me emergjencat civile kena kontaktu, thonë po punojmë, fatrama t'i kanë fit, i lanë këtë rinë, thonë në të punu, në emergjencat civile të pa ditë dilet. Po duhet me punu për popullin me në hapë rrugën. Në të i kërkëm në zemë atje, për vetëm pakit në hapin rrugën. Kalojnë shëmë, një në bloku këtë s'kena kam në ikë. E hëna nisi sërish pamësim për 20 shkollat malësisë Dugagjinit, ku në Shalë, Shosh, Pull dhe Tëmal nuk u hapën dyërt. Gjithashtu edhe tre shkolla në njësim po Srib, ku fitare me Dugagjinin. Në bashkim Vaudejës, Tëmali është zona më problematike, ku mungon plotësisht energjia elektrike dhe rreshtet vijojnë të bien. Rruga Komandiga Hidrocentralit është e pakalueshme sipas shtabit të emergjencave, por fadromat po punojnë atje. Në Shllak, Padrita është fshati Bërcall dhe shkollat nuk kanë mësim. Akset rrugore në fshatin Vig janë të bllokuara nga ngricat dhe rreshtet e borës vijojnë të bien. Në Malësi të Madhe problem mbeten disa fshatra të njësisë administrative Kelmend, ku ka bllokime të pjesshme dhe mungon energjia. Në Puk trashësia borës arrin në 80 cm dhe temperaturat minus 3 gradë. Rrugët rurale Ukth, Qerret i Vogël dhe Mill janë të bllokuara. Gjithashtu Qafqerreti dhe në Rrap, rruga Kabash dhe Mece. Prefekti i Shkodrës Qesk Midhja ka bërë me dije se po shërton kërkesat e bashkive për mbështetje me mjete që të ndërhyet në normalizimin e situatës të krijuar nga dëbora.